Një film që tregon se si hebrejt u mirëpritën në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. The Albanian Code, I regjizrorit izraelit me origjinë italiane, Gedi Kastel, pas një rrugëtimi artistik në shumë qytete të vendit, u shfaq te në Durrës duke mbyllur turin shqiptar 2021. Regjizori Kastel u shpreh se ky film u realizua në shenjë falënderimi për popullin shqiptar, për ndihmën e madhe dhe mikpritjen e hebrejve duke I shpëtuar nga kampet e përqendrimit nazist. Sono ospite della città di Durrazzo, dove jam në qytetin e Durrësit për të shfaqur këtë filmin që neve kemi bërë për popullin, për ndihmën që populli shqiptar I dha popullit hebre në gjatë luftës së dytë botërore. Spektatorët e shikojnë filmin, kurse unë jam këtu vetë personalisht për të treguar akoma më tepër mbi filmin dhe për të falënderuar për këtë ndihmë që populli shqiptar dha. Kastel është një producent filmash dokumentar, aktiviteti I të cilit shprehet midis Izraelit dhe Italisë me një karrierë më se disa vjeçare. Filmi The Albanian Code promovon cilësitë më të mira të kombit, si mikpritja, toleranca fetare, humanizmin, si asnjë popull dhe shtet tjetër në botë. Shfaqja e tij në Shqipëri u mundësua nga fondacioni Bridget for the Future nën kujdesin e presidentes së tij Klodiana Çuka. In October 1944, World War